qendresa e opozitë shqiptare në parlament kundër mobodiktaturës apo narkodiktaturës Edi Rams. Për të paren, le të shprehim ne urimin më të përzemër të mbështetjen më të fuqishme, kuqezive, ekipit, kapitenit dhe trajnerit të saj fantastik. Për të dytën, duhet të theksoj se mediat më serioze të planetit, BBC, Fox News, ZDF, Sky, Washington Post, Guardian, Independent dhe Telegraph dhe dhjetra e dhjetra media në të 5 kontinentet kishin në titujt më kryesor aksionin opozitar pa kthim të opozitës të Partisë Demokratike në parlament dhe opozitës shqiptare. Analistët e qeverisë për të sfumuar aksionin, për të dizinformuar apo hedhur balë mbi të, u shprehen se nuk ishte kjo një fitore pasi buxheti u votua gjithsesi. Mjerimi nuk ka kufi në mendim përveç se këtë. Betejë opozitës është për një qëllim madhor. Misioni ynë është shembja e diktaturës. Diktaturat nuk shemben duke ndaluar një votim, por duke treguar të vërtetën njerëzve dhe opinionit publik shqiptar dhe ndërkombëtar. Dhe vërteta mërë mu tregua pas një filtr nga mediat më të fuqishme të botës. Opozita i tregoi mërë botës se kryeministri shqiptar që herë vishet me atlete për modern dhe herë tjera me qitjane për oriental, votoi mbrëm, votoi dje në 4 minuta në rekordin më të turpshëm botëror buxhetin. Dhe kjo sepse ai nuk pranon të lejoj në përputhje me kushtetutën krimin e komisioneve hetimore parlamentare për vete, familjen, soj sorolopin e ti dhe ministrat e zyrtarët e ti. Opozita i tregoi botës se Edi Rama në fakt është një kryeministër, por pasi voton buxhetin, i ndalon opozitës të paraqes ligje, duke i mohuar asaj 31 të tilla pa proces të duhur parlamentar. Opozita i tregoi botës të vërtetën se Shqipëria de facto nuk është më një demokraci, sepse Edi Rama kërkon të caktoj opozitës për fajsus të saj, sepse Edi Rama e blindoj një loj si kur një narkodiktator në romanet e Markesit, parlamentin për çfarë që opozita të mos kërkoj të drejtat e saj. Të drejtat kushtetuese që kërkojnë deputet të opozitës të parlament nuk janë të drejta personale të tyre, janë të drejta të 600.000 votuesve që kanë votuar kundër qeverisë Edi Rams. Pra, një fitore madhe për opozitën, kjo jehon botërore e aksionit saj pa kthim, e cila i çori masken Edi Rams dhe hap pas hapi do vijoj në këtë betejë pa kthim deri në çmontimin e diktaturës në Shqipëri, deri në shpëtimin e Shqipërisë. Dje deputet të opozitës me guximin e tyre ishin më përfaqësues se kur të popullit opozitar.
ata me akte tyre të mosbirës civile përcollën në mbar botën zërin qytetar të opozitës, se në parlamentin shqiptar po vdes pluralizmi politik dhe se deputet të opozitës me mosbirën e tyre civile janë vendosur të mbrojnë atë me çdo çmim. Të dashur qytetarë dhe qytetare, beteja pa kthime mbi 40 deputetëve të opozitës në parlament është një lëvizje simbolike që ka se qëllim madhor të paraqes botës të vërtetë diktaturës bandave në Shqipëri, por njëkohësisht ka një qëllim të dytë madhor të zgjojë luanët që janë në zemrat dhe shpirtat e çdo shqiptari, mbasi zgjimi i luanit të fjetur është fitoria përfundimtare dhe përmbysja përfundimtare fitoria përfundimtare e demokracisë dhe përmbysja e diktaturës në Shqipëri. Ndaj dhe me këtë rast, duke shprehur vlerësimin tim më të madh për betejën pa kthim në parlament deputetëve të opozitës, ftoj çdo demokrat dhe demokrat, çdo qytetar dhe qytetar, kudo që ndodhet, në Shqipëri, në emigracion, në diaspor, ti bashkohet kësaj beteje për shpëtimin e Shqipërisë. Faleminderit.